Po të mos ishin marë ata masa, po të mos kishte vepruar në ato drejtime që veproj qeveria Kosovës, jam i sigur që nuk do të kishte një përpallje as të suksesshme me aktin terroristë të asaj date. Pra ne mendoj që problemi, kanë qenë po, ka një ndërhyrje nga zoti Berisha, po. Nëse më lejohet, për të kontribu, si me thonë, në zhvillimin e kësaj çështje që po i ngrit, bity që nëse i bëjmë se cila situatë e ka një bilanc rezultati ose munges rezultati. Nuk është bërënsi shumë sot se si ne e observojmë vendimarjen tonë legjitime kushtetuese të prendshme për të shtrirë sundimin funksional të ligjit në katër komunat në pjesën veriore të Kosovës, dikur atje që i kontrollon të Serbia dhe në përmjet grupe mafioze dhe të kriminalit Radojqic. Sot jemi një vit pas atë ngjarje të rënd terroriste, politikisht Kosova në sytë e komunitetit ndërkombëtar nuk e kapitalizoi si duhet dhe e kemi këtë bilanc. Nuk hoqën masat ndëshkuese ndaj Kosovës, absolutisht. Ndaj Kosovës u hodhën hapa politik të çortimit për veprime të njanshme, të pakoordinuara deri në përmasën kur e ndëgjua dhe çfarë tha ambasadori amerikan, me të drejtë apo pa të drejtë, ata janë hisëtar të këti realiteti të rëndësishëm politik që e kanë sot jo vetëm shqiptarët në Kosovë, Kosova dhe kombe tjera, por shqiptarët në përgjithësi në Ballkanin Perëndimor. Shikoj se ku kanë qenë para 30 vitesh, prandaj ngutia mbase edhe për funksionet e tjera, si që është debatuar këtu në Kosovë nga oponentet e Zotit Kurti për konsum elektoral, dhe nga mbështetësit e vetë Zotit Kurti, si që është ambasadori tazën Gjerman, Britanik, e kështu me radhë, duke se edhe ata kanë hequr lorë nga një mbështetje kohezive për Zotin Kurti, me qenë se i njëti në sytë të tyne duket i paparashikueshëm, nuk i koordinon veprime që kanë bëjnë me komponente në sigurisë. Sovraniteti nuk reduktohet, nuk demarkohet vetëm me prezencën e policisë, por ai buron edhe nga budeti. Në fakt, këtë thonë dhe ekspertët, Rid, këtë kanë theksuar edhe ekspertët, që shtirja e sovranitetit në veri me forca policore duket se nuk po jep rezultat. Nuk janë vetëm forcat policore ato që e përbëjnë komponentën e sovranitetit, është edhe burimi i legitimitetit që rezulton nga ata njerëz që jetojnë atë pjesë, pavarësisht që ata nuk morën pjesë në zgjedhje, i bojkotuan ato me telekomandë të zotit Vučić atje. Kosova nuk do duhej të ishte dorë nga qytetarët e vet, nga kujdesi, siç e tha para folsi, në funksion të politikave zhvillimore, po shkuat sot në veri të Kosovës, do ta shihni pamjen e Jugosllavisë, ne që kemi vri pak ta shohim atë pamje. Në asocion kjo pamje sot me në veri të Kosovës. Ka nevoj për zhvillim, ka nevoj që ata qytetarë të t'i besojnë qeverisë Kosovës, sepse Kosova objektivisht nuk i shtyp të drejta dhe sërbe, absolutisht, por beprimet mbase të pakoordinuara me aliat, të pakoordinuara, po i referohem, sepse është konsumuar dhe shumë kjo shpreja koordinim, kanë quar deri tek situata kur Kosova sot, një vit pas, nuk duket mirë në sytë e komunitetit ndërkombëtar, ndaj Kosovës sot, ndërsa po flasim, emisari Gjerman Sarazin ishte në Kosovë, në kuadrin e përpjekjeve, për ta lutur Kosovën, për t'i bërë presion Kosovës që t'heq masën... Dhe nuk munguan kritikat, po, pikërisht. Po, çka nuk shkoj mirë midis nesh, ne du t'a diskutojmë problemin midis nesh, si u bë që Serbia të duket viktim në sytë e komunitetin ndërkombëtar, e Kosova të duket si një vend që po i shtyp të drejtat e pakica, po, që nuk është e vërtet. Po, për ta kthyer në bashkëbisedim, do doja edhe ndërhyrjen e zotit Bytyçi. Prandaj, në një bashkëbisedim që kam pasur dhe me zyrtarët e lartë të qeverisë, ata pranojnë që mbase koordinimi shtetëror i Kosovës ka munguar ose nuk ka qenë mjaftueshëm funksional që
komuniteti ndërkombëtar të bindet me të drejtën që ka pas Kosova, kushtetuese me veprimet që ka marrë në veri. Sot Kosova po shihet si një vend që po i cenon paqen dhe siguri në rajon, para mendoni. Është e papranueshme. Absolutisht, diçka ne duhet ta hulumtojmë për brenda nesh ku e kemi problemin. Si ndodhi kjo punë? Absolutisht që aleatet tanë të na kthehen kundër. Pa aleatet Kosova në këtë rend të ri gjeopolitik që po krijohet, nuk mund të ekzistojë. Një ambicie ka Kosova, antarësimi në NATO dhe Bashkim Evropian. Me qenë se kemë këtë ambicie, me qenë se me këtë aleat kemë hapruar deri tani, në konsolidimin e subjektivitetit tonë të pambaruar në marrëdhënien ndërkombëtare ende. Po me këta aleat dhe duhet të hapojmë tutje, duhet të trakasim në derë që të nëndimojnë, qoftë për njojë, qoftë për antarësin organizatë atjera ndërkombëtare. Nuk e bëjë kështu. Unë nuk e di, Kosova nuk ka aleat pos, më strategik pos shteteve të bashkuara, Gjermanisë, Britanisë madhe, Francës e vendeve tjera. Prandaj është një krisje fjorit të këtyre raporteve të panevojshme, Po, zoti Bytyçi, po? Francën e tajmë harroje se nuk do të apësh kur aleat, sepse nuk mund të jesh një herës edhe aleat i Vučićit edhe aleat i Kosovës. Êshtë aleat i Kosovës. Aleat i të dyve. Êshtë aleat i Kosovës. Sa ko që nuk është zgjidhur konflikti, në kohën që zgjidhet konflikti mund të bëhen aleat të dyve të gjitha fuqitë më dha. Por ka një ka disa çështje që duhet të ti shohim. E para, aleancat, qëndrimet, mbështetja, suporti, miqësitë, të gjitha çfarë ndodhin në shoqërinë njerëzore janë dialektike. Nuk janë të përhershme, nuk janë të dhëna një herë për gjithmonë, nuk janë absolute. Ato zhvillohen në bazë të situatave dhe të rrethanave që vijnë. Në këtë kuptim, askush çfarë gjykohet, objektivisht dhe dialektikisht, nuk mund të pretendoj që të ketë miqësi dhe aleanca të përhershme, të pa kufizueshme dhe të njëjta, të njëtrajtshme.